Mirëmëngjes, po shëndetemi sërish së bashku. Vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e flisht informativ të orës 10. Ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Ilir Meta dhe bashkëshortja Monika Kryemadhi kanë vjuar përplasjet mes tyre dhe në mbledhjen e komitetit drejtues për çështje që lidhen me menaxhimin e partisë së Lirisë. Meta theksoi se mes të dyve ka vend vetëm për njërin, ndërsa Kryemadhi tha se nuk ka nevojë për prerje kokash e përjashtime. 10 koktej Molotov zjarë që rizikoi jetën e punonjësve të policisë për plasje dhe dhunë ishin disa prej akteve vandale të militantëve të opozitës në protestën përballë Bashkisë së Tiranës, të udhëhequr nga Flamur Noka, i Rithemelimit dhe Tedi Blushi i Partisë së Lirisë. Një ditë pasi 56 vjeçari Eduard Balli u është rrëzuar nga Vinçi teksa riparonte llampat elektrike në shtyllat e ndriçimit në Elbasan, policia nisi hetimet ndaj drejtorit të administratës në Agjencinë e Shërbimeve Publike dhe shpalli në kërkim përgjegjësin e ndriçimit. Shkarkohet nga vettingu gjyqtari i Tiranës Agron Zhukri, i njëjti që i dha vulën në Partisë së Liberishës. Shkalla e parë e vettingut e shkarkoi gjyqtarin i njohur për lidhjet me ish-kryeministrin për gati 930.000 euro pasuri të pajustifikuar. Nesër në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës votohet pro ose kundër largimit të 4 kryetarëve shqiptar. Policia thotë se deri tani nuk ka informacion për ndonjë problem, por është e përgatitur për çdo skenar. Një bombë goditi një bazë ushtarake në jug të Bagdadit, që la të paktën 2 të vdekur dhe 1 të plagosur. Izraeli dhe Shëbat mohojnë përgjegjësinë, ndërsa Irani paralajmëroi Tel Avivin për hakmarrjen nëse sulmon. Juventusi ngeci në një barazim 2-2 me Cagliarin dhe nuk e blindon dot zonën Champions. Lazio fitoi ndaj Genoas, të hënën në Serie A luhet derbi i Milanos. Interi me fitoren shpallet kampion, ndërsa nesër në Bernabeu luhet El Clasico Real Barcelona.